Në Shkodër u zhvillua sot dita e biçikletave, pjesë e programit evropian Eurovelo, ku janë përfshirë 42 vende, mes të cilëve dhe Shqipëria me organizatën Go2. Programi Eurovelo synon promovimin e politikave të lëvizjes me biçikleta, si mundësi për mbrojtjen e mjedisit, përmirësimin e cilësisë së jetës dhe zhvillimin e turizmit. Vullnetarët e organizatës Go2 apeluan sot tek njësitë vendore për përfshirje në planet e zhvillimit edhe përmirësimi i infrastrukturës që mundëson lëvizjen me biçikleta. Korespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo njofton. Dita e biçikletave që organizua sot në qytetin e Shkodrës është pjesë e projektit evropian Eurovelo, projekt ky që synon rritjen e ndërgjegjësimit të grupeve të interesit mbi politikën e pedalimit si një mundësi për mbrojtjen e mjedisit, zhvillimin e turizmit dhe rritjen e cilësisë së jetës. Pjesë e projektit Eurovelo është edhe organizata për lëvizjen urbane të qëndrueshme Go2, e cila për të tretin vit rradhazi organizon ditën e biçikletave në Shkodër. Koordinatoria e kësaj organizate, Eltiana Shkreli, thosë se Shkodra është zgjedhur për shkak të përqindjes së lartë të pedalimit. Rreth 29% e banorëve përdorin biçikleta, tregues ky që është më i larti në të gjithë Ballkanin dhe Europën juglindore. Ky ndërgjegjësim duhet të kalojnë në nivelet e vendimmarrjes dhe politikbërësve, sepse ne mendojmë që sidomos në Shkodër banorët e saj, qytetarët e saj janë të ndërgjegjësuar. Fakti që ne këta e kemi një trashëgimi, atëherë do të thotë që banorët e duan këtë mjet, e duan mënyrën e lëvizjes aktive, të pastër, të qëndrueshme. Problemi është që ky mjet mos të përdoret vetëm si mjet transporti urban, por dhe si një aset për turizmin me biçikleta. Në organizimin e ditës së biçikletave në Shkodër u përfshin një numër i madh të rish, duke dëshmuar dëshirën për të vazhduar traditën e mirë të qytetit të tyre për lëvizjen me biçikleta. Të gjithë vullnetarët janë të ri shkodran, të cilët janë afru pranë organizatës tonë për të bërë pjesë e organizimit të këtij aktiviteti me ide, me kontribut, me punë konkrete, sikurse i shikoni edhe vetë në terren. Dhe këta promovojnë lëvizjen e pastër, e aktive, të shnetshme me biçikleta, që është gjithashtu kulturë e qytetit tonë. Pra, janë brezi i ri që më vonë do e vazhdojnë këtë kulturë për Shkodrën. Sipas të rinjve vullnetar të organizatës Go2, Shkodra ofron mundësi të shumta për lëvizjen me biçikleta, jo vetëm brenda në qytet, por edhe në pikat turistike që gjenden përreth tij. Kam një sapo diplomuar në arkitekturë, kam një specializim në arkitekturë qëndrueshme, kështu qejf që të filloshim edhe transportin e qëndrueshëm në vendin tonë, edhe që të futet pak fryma e kulturës së punës vullnetare të tretë. Njërësisht e mora vesh që Go2 që kërkoshin vullnetar për këtë aktivitetin, edhe mezi sprita me ju bashku. Shkodra ofron shumë mundësi, për shembull për gjatë liçenit kishte kanë një vend shumë i përshtatshëm që për ne pedalu gjatë pas diteve, verës, dimrit, po fatkeqësisht nuk ka se janë kushtet e përshtatshme për ne që të pedalojmë. Përmirësimi i infrastrukturës rrugore për lëvizjen me biçikleta brenda dhe jashtë qytetit, sipas vullnetarëve të Go2-shit, duhet të jetë një nga përparësitë e programeve të zhvillimit që hartohen nga strukturat vendore. Sipas koordinatores së organizatës Go2, pedalimi me biçikleta është ndrruar sot në një lëvizje europiane, të cilës i është bashkuar edhe Shqipëria. Në veçanti Europa sot promovon politika mbi pedalimin në një fushë të gjerë. Madje për 6 vjeçarin e orshëm, Komisioni Evropian ka akredituar rreth 6 bilion euro buxhet që të promovojë këtë lloj lëvizje, pra lëvizjen e qëndrueshme me biçikleta. Atëherë, mënyra se si ajo ndërthuret dhe me sektorët e tjerë, pra duke përfshirë këtë rast turizmi, Komisioni Evropian ka arritur të krijojë këtë lloj projekti, i cili përfshin një partneritet shumë gjatë, rreth 42 vende, ndër ta fatmirësisht është edhe Shqipëria, dhe që përfshin 14 korridore që përshkojnë ta në Europën anë kam, dhe që ka një gjatësi rreth 70.000 kilometra rrugë. Me gjithë numrin e madh të biçikletave që vazhdojnë të lëvizin nëpër rrugët e Shqipërisë, deri tani thuajse mungon tërësisht infrastruktura e nevojshme, përfshirë korridoret rrugore dhe sinjalistikën për përdoruesit e biçikletave, çka në disa raste është bërë edhe shkak për aksidente. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Plum Sulo.